Unë po shkoj në Për Sherma 42 Wolby Way Sydney. Po ti ku po shkon, ha? Unë po shkoj në Për Sherma 42 Wolby Way Sydney. E ti ku po shkon? Ah, po më pyet ku po shkoj. Për Sherma 42 Wolby Way Sydney. Ku po shkoj unë? Ku? Ah, fal, nuk po dëgjova. Për Sherma 42 Wolby. Më falni, më falni ju, ç'kemi, si shkoni? Më tregoni, prit, prit, prit pak, prit pak, mund të më thoni, ej, ndal! Frenoni, frenoni pak! Po kthehuni, ju lutem kam një pyetje. Ju lutem kam nevojë t'ju pyes. Oh, po Sherman 42 Wolby Way Sydney. Oh, po pse më duhet ta them përsëri? Duhet ta përsëris, e përsëri. Oh, po unë nuk lodhem asnjëherë për Sherman. Kam diçka. Aha. Mendoj se do të ishte më mirë që tani e tutje, më mirë të jemi vetëm. Në rregull. Po them i vetëm. Aha. Pa, e kupton apo jo, pa ty, duhet të them jo me mua. Mos Si mund ta them unë këtë? Do që unë të shkoj? Dua të them jo, por po. Unë nuk duroj dot më vonesa, edhe ti je nga ata lloj peshqish që shkakton vonesa, më kupton? Nuk është gjë e keqe. Ka plot peshq si ti, peshq të vonuar. Mos do të thuash se s'më ke vërtet. Jo, sigurisht që unë të pëlqej ty. Kjo është arsyeja që nuk dua të jesh me mua. Është i komplikuar si emocion. Oh, mos qaj, të lutem. Unë të pëlqej ty. Hej, ti aty! Zonjë, mos këtë tipi po ju bezdis? Unë, mos më kujtohet. Po e bëj gjë? Jo. Shiko, djema, e di si është puna, unë doja t'ju thoja që... Hej, po e flisnim zonjës, jo ty. A ju pëlqejnë lorat, zonjë? Dakord, ja një gjë zotrinj. E pra, kush jemi ne? Gjeni pak. Unë kam parë nga këto. Unë jam një peshk me hundë si shpat. Prit. Është peshku shpat. Ej, klon djalë, lëre vajzën ta gjej. Kemi dhe një tjetër. E kam në majë të gjuhës. Karkalec. Të pam. Çfarë? Jam gjiganti i detit me shumë këmbë. Kandil. Aty afër. Kemi vela, edhe topa, edhe topa, edhe vela. Dikush nga ju mund të më drejtoj? Dikush nga ju a mund të më drejtoj? E kam seriozisht. Bla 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 bla, di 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 di. Faleminderit. Oh, i shtrenjtë. Hej, ktheu këtu. Hej, si e ke hallin? Si e kam hallin? Ndërsa ti bën budallëqe, unë jam milje larg shtëpisë me një peshk që nuk mban mend as emrin e vet. Oh, ma futë tani. Po, tamam. Djali im është atje jashtë. Djali yt Çiko? Nemo. Po, e kuptova. Ç'rëndësi ka? Pasi asnjë peshk në gjithë oqeanin s'më ndihmon dot. Po, unë do të ndihmoj ty. Prit pak këtu. Djema! Çfarë, po të bezdis akoma? Jo, ai është djali mbar, po ashtu e ka një hall. Ka humbur djalin e tij, Fabion. A keni dëgjuar gjë për Për Sherman 42 Wolby Way Sydney? Sydney? Po, sigurisht. Tedi e ka rrugën për Sydney, apo jo, Ted? Oh, ej, këta e njohin Sydneyn! Do të na e tregoni rrugën, apo jo? Ajo që duhet të bëni është të ndiqni oqeanin, rryma lindore australiane, e madhe rrymë. Nuk mund të gaboni. Është në ai drejtim. Është rreth, ju djema si thoni, rreth 3 lega edhe ju siguroj që ai drejtim ju çon në Sydney. Mirë, sa mirë. Oh, Dori, ja dole. Oh, të lutem, të dhash vetëm një ndihmë të vogël, e kështu jam unë. Dëgjoni djema, ju falenderoj. Nuk ka problem. Kjo s'ishte asgjë. Dakord, mik? Oh, djema, e lat me gojë hapur. Pafsh. Hej, zonjë, edhe një gjë. Po pat një kanal, i kaloni për mes dhe jo për sipër. Kanal, për mes, jo për sipër. Nuk do ta harroj.